bashkon në një gjuhë një zakon në flamurin e shqipoj fluturon në shqipja slalet i hap krahet pushton malet këndë e këndë e randë e balet unë në skenat e festivalet Lehona shqiptare botës malet i tregon se Shqipria sa të roj
Të falënderoj shumë për këtë fjalë melodie e madhja i punë jonë Silvana. Të duroj pranishmën, kur ne në këto evenimente që organizojmë Jehona Shqiptare në krya me Zamira Koranqen dhe vim nga Kosova që ta mbështesim me gjithë këto trupa, besoj që edhe ju i mbështesim në bashkë organizim me Shëshin Kumarani në këtë rast kryetari i festivalit folklorik Plaku dhe i kërësistu Shëshin Sërët Artisike Kumarani ka përgatitur edhe një mirëjohet të veçantë për doktor Minella Koretën me motivacion për mbështetje profesionale të festivalit folklorik Gjelatin Vashi Plakës. Stojmë zotin Minella që të bëj pranimin e kësaj mirëjohet nga kryetari Adi Vashi. Hej Shqipëri, hetu një tjeta, thot Kosova, mirë së gjeta. Me që zoti Minella Koreta këndo për të nuk kështu, unë e stërë e miken time që Violeta Gjodeve në bashkan gjitët të në skenë. Ja për cilët të përshëndetje dhe të mirë njohje të veçantë zotit Minella Koreta, regjizor i këtij festivali, mjeshtër i madh. Po, Violeta mund ta merrni ti për të një kolegu tuaj. Atëherë, keni ju ndoshta edhe diçka tjetër? Zotit Adil, se shoh që keni dy mirë njohje, vetëm. Atëherë, Violeta. Përshëndetje gjithë festivalistëve të kinoqina të vogël, të gjashtë veçantë. Të mrekullueshëm, të adhurueshëm, të shenjtë, të mbikja të shenjtë. Dhe jam shumë e kënaqur që mund të jem përmendur që ditë të vazhdimin pasurë kulturore të popullit shqiptar të gjitha popullave, me bukuri, me pafundësi, të shëndoshturisë, të ndjeshmërisë, të mençurisë, të fokus, emocionin, të dashurisë, të dimësurisë, e gjitha bukurive që ka jeta. Ja të shashurojë të një vetanë, se të sa nga të një kërëshën. Ata e marim vetë, dhe pa ja dhe në. Dhe du vjen mirë që ka prindër, drejtus, të ka kopu, do për e në rëshën dhe të prindë që ka shoqëruar të mitë, se është e lasme dhe është sakrificë të vinë nga gjithë treba të shqipërisë të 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 profesorë të të artë të popullarë. Ju falenderoj dhe një nga zëna, në një të veçantë të bikeshë të mire më të mirë, si nga gacen, gubin dhe gjitha e një të stende shqiptare, të të gjitha brezave. Deri, e më rekullush me Violeta Gjodeta, Violin e Parë, në orkesën simfonike të radio televizionit shqiptarë për 4 dekada për 20 vite. Falenderoj Violeta, presim një një në kohë, dhe e një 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 në kryem e direktorin artistik të festivalit Plaku 2021 ka ndarë edhe një mirëjohje për mbështetje profesionale në mbarbasje e festivalit kontor Plaku 2021. Kjo mirëjohje i dedikohet maestro Zanisikos. Dhe të bashkëtojnë tani, duhet të falenderojmë në kuadrin të këtij festivali, pikërisht Shoqatën Kulturore Artistike Jehona Shqiptare, me presidente zonjën Zamira Koraqe, që është edhe autore e festivalit, që në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës, Agjencinë e Parkeve dhe Rekreacionit, Ministrinë e Kulturës së Shqipërisë dhe Kosovës, Ministrinë tonë të Shëndetësisë, ajo ka realizuar këtë festival me edicionin e 7 të tij, si vendimuar nga Kolegji Turgut Ozan, u i Lajtizan me president Zoti Nëhajri Elezi, kompleksi Stella me profesor Stefan Pinguri, president, supermarket Juena me president Zoti Bashkin Kaberi dhe dyqani Lumeve Naturale këtë më me president Zoti Lefter Bishka. Duke e i falenderuar, kënajsi Zoti Minella dhe për Zamirën janë me dhajtë dhe përshëndetje për të gjithë. Po, atër falenderit, zotë Minella Kresi, ju vjeni mjeshtë i matë, por edhe këto nuk janë pakë të shtërbë.
e parë jemi përshëndesim festivalin e 7-të, që është një ndër festivalet më interesante dhe që përduron në 5 disiplina. Ju falenderojmë shumë të gjithë ansamblet, të gjithë grupeve për përpjekjen dhe sakrificat. Falenderojmë të gjithë për organizatorët, që figurojmë suksese për ne. Falenderojmë. Vazhdojmë me ansamblin Berga, me drejtor Ferit Hoxha. Në e Birë është një poezi që e ka për vetë autorja që do e recitoj Dorotina Murati. Më pas do të vazhdojmë programin. Vazhdojmë programin me Qendrën Kulturore të Fëmijëve nga prefektura e Fierit. Në kujdesin e Mimoza Panamori Gjindi dhe Dominika Panamori. Fieri vjen me këtë program. Amaris Kuka sjell një poezi, Laura Tushi një kolazh muzikal, vallë muzikale nga shkolla Sub Bufier. Eiza Hoxha do sjell një poezi, Ana Tahiri një këngëçame, Redi Toska në violin do thuaj për ne, Laura Mita, Aron Portokalli një këngë e njohur dhe Alicia Zeqili, Lehen Babaj një poezi. Shëpit rotull jashtë ishë në shqyrë, në pjera, zhjeta që për ka gëllirë, ta jëpa gëllë dhe i në të dhirë. Ha, i pohim, i qorim, fati fort pëlluan, njeri i falë duhet të ishë. Se për shpiti në kapë shëfime, se ata njerës më shumë i duan. Së të tojë, thumë i nërë, po të thashë, po të thashë.
e fjaltina man këmzorën. Ta shqipan ratë ndore mon. Por në të dur, por si florini, në bipë jur, dika janë grini, ku kur nana janë në lot, se që në gjithë të mirë nësot, se që në gjithë të zizë nana të të qilë në të kanë. Merë për hurën që patenë, bije sa, kish pasenë ku që i si, mi të që nisë, qita shmin që kish polisë, në kryt flamurit kish punue, për e shqipes me dorë pranu. Fjallët e vërshme, fjallët e farve, se Shqipnia ashtë e shqiptarve. E në skajë fjalla liri, merë në në shkreta e pështjem një atë vit, që pa një të tjetër dashnisht e shkrit veç për Shqipnin. E një dhja e zana marë, ju që pjanë në dertë një djallë, e në deron një bilë bujare, e përshmes një bilë shqiptare. E të i putë me malë e vajë, një të flamur që dojë sajë, të tja që bukur me një qenisë, pse dashnija e kishë në njësë. Në lidhëmi, për vetë të i do të jetë solida, në vetë do të shkojnë fjallë e parëve, se Shqipnia ashtë e shqiptarëve, në lidhën i si tashë që moti, një akobija të kastrioti, e në ftoni në gazë e varë, rrotë Shqipnia të lamur i sa. Letër një babaj, i dashë një baba, ku të drejtohen, ashtu të drejtohen, Ah!
natura. Dove piove di eleganza. Di unica natura. Parola mia, gruppiata. Qui mi è bilato sta. A tu costruire che la gente si. Se ti è prima, ti è io. Ti è bilato, vai tu si. Thank you.
Dobrovoljne knjige, ansamble me Emma Dimisho, grupe Dimisho të shkollave, Arion nga shumë vise, se të është një festival të organizohet në 15 shtete, dhe për djarimin janë bërë audicione, kudo. Por të organizohet në të takim koni, në të festival të shtatë, të talentive të rinë, yje të nënë Shqipëri, bide bia yje të nënë Shqipëri. Por të thosha që ka edhe mja fëmijë që paratite në mënyrë individuale. Do të shërëmëja që pasi të dëgjoni emra fëmijë, ju të paratite në në skemë. Leonardo Keca, nga Hasi, do të ndër një këmë, ka një për ne. Më pas në të të Gresi Lita, një këmë dhe një recitim për të këta jo. Pra, nëse fëmijë dëgjojnë emra, mund të afroni për gjithë në rrë. Më pas në të Ana dhe Andi Hapi, një një barë. Renizomi do të këtoj, se dita parti nga e pasami fashtu. Dhe Amelia Kolezi do të këtë një recitimi. Pra, shpesë që të një e rrituar e mra, dhe të bim njëri pas tjetër këtu në skemë. Ndërko, do të këtoja një rritë tonë të ndërruar, që edhe këto numra artistik që do të paracesin të mirë, dhe festivalin po shkon drejt në mbulljes, pra kultura me madhe të mirë dhe vendimtare është e Eurison. Atëherë le të falenderojmë edhe një herë punën e Eurison profesionale. Bahtiar Qera, që është një muzikant dhe të kulturë për vite me radhë, është një rinto, Agim Rëza, kompozitor dhe tor i qendrës kulturore të fëmijëve, gjithashtu artist. Lek Teknika, kontakt e ansambli kontakt e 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 Në të bashkirë,